shoqëria po ekspozohet çdo ditë më shumë ndaj rreziqeve të sigurisë kibernetike. Për këtë arsye, Universiteti Luarasi ka krijuar Akademinë e Sigurisë Kibernetike dhe zhvilloi një bashkëbisedim me studentët në këtë fushë. Dekani i Fakultetit të Teknologjisë, Informacionit dhe Inovacionit në Universitetin Luarasi, profesor doktor Indrit Baholli, tha se studentët do trajnohen përmes ekspertizës izraelite dhe do të pajisen me një certifikat të njohur në tregun kombëtar dhe ndërkombëtar. Pjesë e kursit, sipas dekanit, mund të bëhen edhe gjimnazistët. Akademia e Sigurisë Kibernetike do të fokusohet jo vetëm në trajnimin e studentëve të universitetit tonë, të Universitetit Luarasi, por dhe të studentëve të teknologjisë e informacionit të universiteteve shtetërore dhe private, por dhe në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Leksionet suportohen nga profesorë dhe ekspertë izraelitë të fushës sigurisë kibernetike, dhe ky është një avantazh edhe për ne. Ky kurs mund të them që ofron njohuri të thelluara në ethical hacking, mbështetur dhe në praktikat dhe zgjidhjet e dhëna për sulmet e ndryshme kibernetike, si dhe njohuritë e duhura për masat parandaluese ndaj tyre. I mundson pjesëmarrësve të kuptojnë se si hakerat mendojnë dhe ndërveprojnë, duke i mundësuar atyre të konfigurojnë siç duhet infrastrukturën e sigurisë dhe të mbrohen më së miri nga sulmet e ardhshme kibernetike. Edhe gjimnazistët që sapo mbarojnë gjimnazin, që kanë dëshirë të kenë një ekspertizë dhe të marrin njohuri në fushën e sigurisë kibernetike. Dhe ne do të ofrojmë madje edhe kurse të dedikuara dhe për këtë kategori. Profesor doktor Hergi Sica, profesor në Universitetin Luarasi, tha se siguria kibernetike është një nga fushat më të rëndësishme dhe sot institucionet shtetërore dhe private po angazhohen për të rritur masat e sigurisë. Siguria kibernetike tashmë është në jetën e përditshme tonë. Çdo gjë që neve kemi në duart tonë, çdo gjë po kthehet në një sistem, çdo gjë po lidhet me atë që neve do ta quajmë në tërësi siguri kibernetike. Dhe neve na duhet një brez i ri, pra një brez që do t'i çojë gjërat më tej. Profesor doktor Indrit Baholli tha se Luarasi synon të mbetet lider në fushën e sigurisë kibernetike, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon. Ai ftoi të rinë të bëhen pjesë e kursit të Akademisë së Sigurisë Kibernetike. Inkurajoj madje edhe të gjithë të rinë shqiptar që të specializohen në një fushë tillë të sigurisë kibernetike, pasi është mjaft të kërkuar në treg, ka nevojë shumë të gjithë sektorët, qoftë sektorët publik, qoftë dhe sektorët privat, për specialistë të tillë.